Schuritja eller en hier i en søyle orten mykket å komplite, på duket sin jesun erend. Schuhrit e Behluli është ndër këngëtarët me të dashura për publikun. Ajo është shumë aktive në rrjetet sociale me postimin nga më të ndryshmet. Së fundmi, ajo është mjaft aktive duke sjellur fotot e shumta nga përditshmëria e saj përkundër asaj të punës. Shuhritja ka publikuar një foto ku shihet e veshur me një pal komplete të bukura, ku me këtë pamje ajo e ka lënë në hije edhe rejen e saj. Ndryshe, ajo shpesh komentohet për raportet e shkëlqyeshme që ka me rejen e saj Leorta Jakupin, ndërsa i shohim shpesh në shoqëritë të njëra tjetrës. Për lajmet më të reja nga vendi dhe bota, bëni subscribe kanalin tonë.